Ku kanë kritikon Mogherinin për Kosovën, hapim negociatat me Maqedoninë e Veriut, jo me Ramën. BE nuk do të hap negociatat në tetor me qeverinë Rama, ndërsa konfirmohet hapja e negociatave me Maqedoninë e Veriut. Shkupi mund të marrë një datë për fillimin e negociatave në vjesht, ndërsa ky skenar është më pak realist për Shqipërinë. Në një intervist me Shoqatën Slovake të Politikave të Jashtme, Eduard Kukan, i cili kryesoj grupin punues të Ballkanit Perëndimor gjatë kohës së tij në PE, shpjegon se Maqedonia e Veriut ka vite që i plotson kriteret, por Unioni e shtyu hapjen e negociatave. Maqedonisë së Veriut mund t'i jepë një datë specifike në samitin evropian në vjesht, të cilën unë e konsideroj realiste, thotë ish eurodeputeti duke shtuar se ndërsa Emmanuel Macron kishte deklarata shumë kategorike për këtë çështje, duket se ai tashmë po i zbut ato. Nga ana tjetër, ndërsa është i vetëdijshëm se dhe Tirana po pret një hap të ngjashëm, Kukan beson se situata në Shqipëri është krejtësisht e ndryshme. Ata duhet të zbatojnë një reformë të madhe gjyqësore, opozita bojkoton parlamentin dhe mbi të gjitha shqiptarët nuk mund të gjejnë kompromis. Theksoi ai duke shtuar se do të ishte jo reale që Shqipëria të merrte datën për momentin. Kur bëhet fjalë për dialogun Beograd-Prishtinë, Kukan dhe njëherë shprehu kritika ndaj përfaqësuesës së lartë Federica Mogherini, e cila sipas tij nuk tregoi aftësi të mjaftueshme drejtuese. Në momentin kur Kosova po vendoste tarifa për Serbinë, ishte e nevojshme të udhëtosh atje dhe të përplasësh tryezën, tha Kukan. I pyetur për idenë shkëmbimit të territoreve, e cila po qarkullon prej rreth një viti, ai vlerëson se nuk ishte vetëm një strategji fushate. Unë pres që çështja e zgjidhjes së njohjes së Kosovës duke shkëmbyer territore me Serbinë do të kthehet. Sidoqoftë, kjo mund të destabilizojë Bosnjën dhe Hercegovinën fqinje, paralajmëroi Kukan duke theksuar kundërshtimin e tij ndaj idesë.